kurqë. Këshilli i komunës së Tetovës, me të cilin kryesoi Sen Xhemaili kryetar, mbajti seancën e 18. Pas miratimit të rendit të ditës, kryetari i komunës Teut Arifi mbajti ekspoze për punën një vjeçare. Në këtë ekspoze, kryetari Arifi përmendi punët e realizuara në disa lëmi, si në infrastrukturë, arsim, kulturë e sport, duke e cilësuar vitin që po e lëm pasi të suksesshëm. Sot kemi bulevardin kryesor Iliria tërsisht të rindërtuar dhe të asfaltuar, me shtigje për bicikleta për rreti. Këtë vit kemi asfaltuar rrugën e Banjës, pjesën me gjatësi 700 metra, me kanalizim dhe rjetujsilësi. Asfaltuam 250 metra rrugë në spitalin e Tetovës, bëm rikonstruimin dhe asfaltimin e rrugës Vlezrit Miladinov, me kanalizim, instalimet për ndryshim publik dhe trotuare me 290 metra gjatësi. U asfaltua rruga Kala Selc, si dhe rrugën dhe kanalizimin brenda fshatit Selc. U shtrua me bekaton rruga Vlezrit Miladinovi në qarshin e Eprve, 9 rrugë në Reqicën e Madhe, 5 rrugë në Reqicën e Vogël, 4 rrugë në fshatin Poroj, 4 në fshatin Gjepqisht, 1 rrugë në fshatin Veshall dhe 2 rrugë në fshatin Gjerm. Reguluam parkingun me 300 metra gjatësi në rrugën Boris Kidriç, kanalizimin në rrugën jashtë Vardarit, kanalizimin fekal atmosferik dhe ujësjellësin në rrugën 120, rrjetin e ujësjellësit në rrugën 131 me 100 metra gjatësi, pusetën për ujësjellës në rrugën Tetëveshçara, kanalizimin atmosferik në lagjen Teteks dhe shumë projekte tjera të cilat kanë për qëllim infrastrukturën në zonat urbane dhe rurale të Tetovës. Kryetari Arifi gjithashtu prezentoi dhe të arriturat e komunës në lëmin e kulturës. Tetova gjithmonë ka pasur një potencial të madh kulturor, i cili mbase nuk ka mundur të dalë në sipërfaqe sepse i ka munguar përkrahja institucionale. Me krenari të madhe them që tani gjërat kanë ndryshuar. Komuna joni ka dyert e hapura ndaj artistëve tanë me ide dhe projektet e tyre. Ne kemi përkrahur projektet e tyre artistike, kemi organizuar shumë ngjarje kulturore, të cilat ne dëshirojmë dhe angazhohemi të bëhen tradicionale, me qëllim të forcimit identitar kulturor të këtij qyteti. Objektet sportive dhe sporti në përgjithësi, sipas kryetares Arifi, kanë qenë në fokusin e objektivave. Komuna e Tetovës disponon edhe me objektet sportive të qytetit dhe planifikon funksionalizimin e plot dhe vënjën e këtyre objekteve në shërbim të qytetarve të Tetovës. Po ashtu këtë vit përfunduam me sukses regulimin e stadiumit të futbolit me kulos artificiale dhe jemi në proces të kompletimit të dokumentacionit për të realizuar projektin Hat-Trick 4 për stadiumin e qytetit. Si pas kryetares Arifi, komune e Tetovës ka realizuar 80% të shumën së parapar të të hyrave nga tatimi në pronë. Komune e Tetovës realizoi 80% të shumën së parapar të hyrave nga tatimi në pronë. Shënoi rritje për 15% nga tatimi për qarkullim të patundshmërive. Dorëzoi 392 akt vendime dhe realizoi pagesë prej 1.776.000 denar nga tatimi për trashëgimi dhe dhuratë. Kryetari Arifi në fund potencoi se edhe në vitin e ardhshëm komuna e Tetovës do të punojë me të njëjtin përkushtim për të çuar vizionin për një Tetovë evropiane.